Tregu që umështit është largë, është bagjët janë lesh, në shkoder, edhe ne që umështit në aprishet përthuj se gjatë rrugës të aqunë bagjë. Ne në interesote, do të interesote shumë që të kishim një bagjë këtu afer me fjallë në vend, që të bjetës që umështit në kërë zonës, se nuk jam veç unë vektorë këtu, duke ka plot vektorë që kanë kultivojnë dhejnë. Problematika ma kërësore këtu në këtë zonë është bulmeti. Duke diskutuar me stafin e Yunus Social Business, ne arritëm në mendimin e përbashkët që pika ma kyqe edhe problematika ma madhe gjithë zonës është fiks përmledhe dhe përpunimi qumështit, edhe arritëm një idejnë përbashkët të krijimit të një bazëve. Nga ky biznes social do përfitojnë rreth 20 fermer të zonës. Këto biznese sociale kanë zënë fillin e tyre në një ide të një grupi, të një individi apo një organizate që është nisur sigurisht nga një nevojë sociale ose edhe thjesht nga një aktivitet social që ka filluar, por që nuk ka një qëndrueshmëri financiare. Lozafa është organizuar në mënyrë të tillë që ka rreth vetes 13 qendra artizane që prodhojnë produkte të ndryshme tradicionale, që nga puna me dorë e shtizave, deri tek endja e qylymave apo e copave në tezja, dhe tek qëndismat në copa me materiale edhe ricikli. Ne kemi filluar punën tashmë me disa biznese sociale dhe po punojmë për zhvillimin e idesh, konceptimin e tyre dhe ngritjen e këtyre biznese sociale në fushat ndryshme të ekonomisë dhe mbështetjes shtresave në nevoj. Biznesi social i rrallës që ne po ndërtojmë është një biznes që do ofroj shërbimin shëndetësor në shtëpi. Qëllimi i këtij biznesi do jetë përmirësimi i kushteve shëndetësore të pacientëve që aktualisht mund të kenë nevojë, por gjithnjë në kushtet e shtëpisë. Shërbimet që do ofrohen do të jetë programi i rehabilitimit post-spitalor, shërbimi parësor ambulator i specializuar, si dhe shërbimi për kujdesjes ndaj moshës së tretë. Mosha jonë ka nevoj për shërbim shëndetësor në shtëpi. Mos më fit rralla atje për arsye gjendje se nuk janë me gjendje shëndetësor, nuk janë gjendje tonë me qendru atje, presin rralla. Nëse shërbimi në shtëpi është gjë pozitive. Fondacioni Rozafa, duke funksionuar si një biznes social, të gjitha fitimet e veta i reinveston në po këtë aktivitet duke krijuar më shumë mundësi punësimi. Profitimet e këtij biznesi social do të shkojnë për të mirën e këtij komuniteti.